U fejova me vajzën që dashuroj dhe ja prezantova babait, ai kur e pa tha, vajza ime sekrete. Nuk e kisha menduar kur se dita më e lumtur e jetës sime do të kthehej në fillimin e një misteri që do të më trondiste themelet e familjes sime. Fejesa ime duhet të ishte një fest dashurie, jo një enigmë e errët nga e kaluara. Quhem Ardit dhe jam 29 vjeç. Kam jetuar gjithë jetën time duke besuar se njihja babain tim më mirë se kushdo. Një burr i qetë, punëtor, paksa i ftohtë emocionalisht, por gjithmonë korrekt. Ai nuk fliste shumë për të kaluarën. Në shtëpinë tonë, e shkuara ishte një temë që rinte gjithmonë e mbyllur, si një derë e rëndë që askush nuk guxonte ta hapte. Ndërsa ajo ishte gjithçka për mua. Elira. E kisha njohur 2 vite më parë, rastësisht në një librari të vogël pranë sheshit. Ajo po kërkonte një roman të vjetër, unë po kërkoja arsye për ta parë edhe një herë. Qeshi, dhe ajo e qeshur mungulit në mendje si një premtim që jeta po më bënte. Elira ishte e bukur në një mënyrë të qetë. Flokë të errët, sy të thellë, një shikim që dukej sikur fshihte gjithmonë diçka më shumë se sa thoshte. Ishte kujdesshme, e matur, por kur fliste për ëndrat e saj, zëri i saj merrte një dritë të veçantë. Pas 2 vitesh dashurie, sakrifice dhe planeve për të ardhmen, vendosa ta fejoj. Unaza ishte gati. Zemra po më rrihte fort. Dhe mbi të gjitha, kishte ardhur momenti që ajo të njihte babain tim. Nëna ime kishte ndëruar 10 vite më parë. Babai ishte figura e vetme prindërore që më kishte mbetur. Mendimi se ai do ta pranonte Elirën ishte i rëndësishëm për mua. Doja bekimin e tij. Doja të ndihesha i plot. E ftuam në shtëpi për një darkë të thjeshtë. Asgjë madhështore. Vetëm ne 3. Ose kështu mendova. Babai u ul në krye të tavolinës, si gjithmonë. Elira rrinte përballë tij. Unë në mes, si një ur mes 2 botëve që doja t'i bashkoja. Në fillim gjithçka shkoi normalisht. Babai e përshëndeti ftohtë, por me mirësjellje. E pyeti për punën, për familjen e saj, për studimet. Elira u përgjigj qetë, me respekt, por vurare diçka të çuditshme. Sa herë që babai e shikonte drejt në sy, fytyra e tij ndryshonte lehtë, sikur diçka brenda tij po zgjohej, diçka që nuk e kuptoja. Në një moment, ndërsa Elira u ngrit të merrte ujë nga kuzhina, babai më kapi për krahu. Ardit, tha me një zë që nuk ja kisha dëgjuar kur më parë. Po, bab. Ai nuk foli me një herë. Shikonte nga dera e kuzhinës, ku Elira po mbushte gotën. Nga e njeh saktësisht këtë vajzë. Më pyeti. Të kam treguar, prej 2 vitesh jemi bashkë. Jemi fejuar sot. Ai gëlltiti me vështirësi. Balli ju mbulua me djers. Sa vjeç është? 25. Babai mbylli syt për disa sekonda. Mu duk sikur po luftonte me diçka brenda vetes. Kur Elira u kthye dhe ul sërish, ai e shikoi gjatë. Shumë gjatë. Aq gjatë sa ajo u ndje në siklet dhe uli syt. Pastaj ndodhi. Babai u ngrit në këmbë papritur. Karrigja e tij u përplas pas. Duart i dridheshin. Jo, murmuriti. Nuk është e mundur. Bab, çfarë ke? U ngrita edhe unë i shqetësuar. Ai e tregoi me gisht Elirën. Ti, tha me zë të thyer. Ti je. U ndal. Zëri ju pre. Elira e pa e friksuar. Zotëri, a jeni mirë? Babai mori frymthell, si një njeri që po del nga uji pas një zhytje të gjatë. Dhe pastaj tha fjalet që më shkatëruan botën. Ajo është vajza ime. Vajza ime sekrete. Koha u ndal. Nuk dëgjova më asgjë. Zemra më rahu në vesh. Shtëpia mu duk sikur po më mbyllej mbi kokë. Çfarë po thua? Bërtita. Kjo është e pamundur. Elira u zbardh në fytyrë. Gota i ra nga dora dhe u thye në copa mbi dysheme. Çfarë do të thot kjo? Përshpëriti ajo me zë që mezi dëgjohej. Babai ul ngadalë në karrige, si një njeri i mposhtur nga e vërteta që kishte fshehur për dekada. Ka gjëra, tha ai me zë të ulët. Gjëra që nuk ju a kam treguar kur. As ty, Ardit, as askujt. Unë u tërhoqa një hap mbrapa, sikur toka të më kishte tradhtuar. Jo, përsërisja. Ajo është e fejuara ime. Elira më shikonte me lot në sy. Në sytë e saj pash të njëjtën frikë që ndjeja edhe unë. Bab, i thash, nëse kjo është një shaka e sëmur, ndalo tani. Ai ngriti kokën dhe më pa drejte në sy. Do të doja të ishte shaka, bir, por është me vërteta që kam fshehur gjithë jetën time. Dhe aty, në atë darkë që duhet të ishte fest, u hap një plagë e vjetër që ende nuk e dija sa thellë do të na shkatëronte. E shkuara sa po kishte trokitur në derën tonë.
The vërteta që ishte varrosur për 25 vite. Shtëpia ishte zhytur në heshtje. Një heshtje rënd, mbytëse, sikur muret po dëgjonin dhe po gjykonin secilin prej nesh. Copat e gotës së thyer ende ishin në dy sheme, por askush nuk lëvizte për t'i mbledhur. Ato ishin simboli i asaj që sapo ishte thyer mes nesh, realiteti. Elira rrinte ulur e palëvizshme. Duart i dridheshin. Syt i kishte të ngulur të babai im, si të kërkonte aty një shpjegim që do ta shpëtonte nga ky makt. Unë ndjeja sikur po më merrej fryma. Thuaje edhe një herë, i thash babait me zë të ulët, por të ngarkuar me zemërim. Thuaje edhe një herë çfarë the. Babai ngriti kokën ngadalë. Ishte plakur 10 vjet brenda një ore. Syti kishte të kuq, të lodhur, plot faj. Elira, tha ai, është vajza ime biologjike. Bërtita. Nuk e pranoj këtë. Elira u ngrit në këmbë me vështirësi. Ju lutem, tha ajo me zë që i dridhej. Nëse kjo është e vërtet, më duhet ta di. Kush është nëna ime? Babai mbylli syt fort, sikur po shihte një film që kishte tentuar ta fshinte nga kujtesa. Nëna jote quhej Mira. Emri më goditi si rrufe. Nuk e kisha dëgjuar kur më parë, por mënyra si e shqiptoi më tregoi gjithçka. Ajo nuk ishte thjesht një kujtim. Ishte një plag. Ishte dashuria ime e parë, vazhdoi ai. Para se të martohesha me nënën tënde, Ardit. Para se të bëhesha ai burri i heshtur që ke njohur gjithë jetën. Unë u ula në karrige. Këmbët nuk më mbanin më. Çfarë po thua, pëshpërita? Do të thotë që, po, ai nuk më la ta mbaroja fjalin. Nëse kjo është e vërtet, atëherë ju të dy nuk mund të jeni bashkë. Elira shpërtheu në lot. Jo, përsëriste ajo. Kjo nuk mund të jetë e vërtet. Nëna ime më tha gjithmonë se babai im kishte vdekur. Babai uli kokën. Ashtu i thash të gjithëve. Edhe vetes. Në atë moment ndjeva diçka tjetër përveç tronditjes, zemërim. Një zemërim i pastër, i papërmbajtur. Të shkatërrove jetën. Bërtita. E fshehe këtë për 25 vite dhe tani del kështu. Ai më pa drejte në sy. E bëra sepse isha frikacak, tha. Dhe sepse mendova se heshtja ishte mënyra më e mirë për të mbrojtur të gjithë. Elira fshiu lotët dhe u afrua një hap. Nëna ime vdiq para 3 vitesh, tha ajo. Para se të vdiste, më la këtë. Ajo nxori nga çanta një zarf të vjetër, të verdh, të palosur me kujdes. Më tha ta hapja vetëm nëse një ditë e vërteta do të më gjente vetë. Ja zgjati babait. Duart e tij i dridheshin ndërsa e mori. E hapi ngadalë. Brenda kishte një letër dhe një fotografi të vjetër. Kur e pa fotografin, fytyra e tij u zbardh. Është ajo, pëshpëriti. Mira. Në foto ishte një grua e re, shtatzën, duke buzëqeshur. Dhe pranë saj babai im, i ri, i lumtur, me një dorë mbi barkun e saj. Gjithçka u bë reale. Në letër vazhdoi Elira, nëna ime shkruante se babai im nuk e dinte kurrë që ajo ishte shtatzën. Se ajo u largua nga qyteti sepse dikush e kërcënoi. Babai ngriti kokën me shpejtësi. Çfarë kërcënimi? Nuk e di. Nuk e shkruan. Vetëm thot se kishte frikë për jetën e fëmijës. Një heshtje tjetër ra mes nesh. Por këtë herë diçka nuk përputhej. Prisni, thash unë. Nëse ti nuk e di e kurrë që ajo ishte shtatzën, si e ka që sigur që Elira është vajza jote? Babai u ndal. Sytë e tij u mbushën me dyshim. Ajo ka shenjën, tha. Një nishan të vogël pas veshit të majt. Mira e kishte po aty. Më tha se nëse do të kishim vajzë, do ta kishte të njëjtin. Elira u prek instinktivisht pas veshit. E kam, pëshpëriti. Zemra më ra. Por diçka brenda meje nuk e pranonte këtë si provë përfundimtare. Kjo nuk mjafton, thash. Ka vetëm një mënyrë për ta ditur të vërtetën. Babai më pa. Test ADN. Elira ngriti sy. Po, tha ajo. Dua të di të vërtetën. Çfarë do qoftë ajo? Babai u ngrit në këmbë. Edhe unë. Atë natë askush nuk fjeti. Elira u largua nga shtëpia ime me fytyrën e një njeriu që sapo kishte humbur gjithçka. Dashurinë, identitetin, sigurinë. Unë qëndrova vetëm me babain. Nëse kjo rezulton e vërtet, i thash, nuk do ta fal kurrë. Ai nuk u përgjigj. Vetëm shikonte fotografinë e vjetër, si një njeri që më në fund po përballej me pasojat e mëkateve të tij. Por thellë brenda meje, diçka më thoshte se kjo histori nuk ishte mbaruar ende. Sepse e vërteta nuk ishte aq e thjeshtë sa dukej. Rezultati që ndryshoi gjithçka.
3 javë. Aq gjatë i pritja për testin e Adens. Por për mua ato ditë ishin si 3 vite. Çdo mëngjes gjohesha me një peshë në kraharor, dhe çdo mbrëmje flija me mendimin se mund të humbisja përgjithmonë gruan që dashuroja. Elira ishte larguar tek një shoqe. Flisnim pak. Fjalët ishin bërë të rrezikshme. Çdo fjali dukej sikur mund të na thyente edhe më shumë. Babai im ishte mbyllur në vetvete. Nuk fliste, nuk pyeste. Vetëm priste, sikur dënimin ta kishte pranuar tashmë. Ditën kur erdhi telefonata nga laboratori, ishim të 3 bashk. E kisha insistuar. E vërteta duhej përballuar sy më sy. Zëri i gruas në telefon ishte profesional, i ftohtë. Zoti ardit, rezultatet janë gati. Mund të vini t'i merrni ose t'ua lexojmë tani. E pash Elirën. Ajo tundi kokën. Lexojini tani, thash. Një pauzë e shkurtër. Zemra më rrihte aq fort sa mu ersua shikimi. Testi atësisë me zotërisë dhe e. Elira rezulton negativ. Heshtje. Çfarë? Tha babai im me zë të ngjirur. Nuk ka lidhje biologjike prind fëmijë mes tyre, përsëriti gruaja. Telefoni më ra nga dora. Elira më shikoi. Sytë e saj u mbushën me lot, por këtë herë ishin lot lehtësimi. Do të thotë që e përshpëriti ajo. Nuk jemi motër e vëlla, thash unë me zë që mezi dilte. Fal Zotit, por ndërsa ne po përpiqeshim të merrnim frymë sërish, babai im ul ngadalë në karrige, i thyer. Atëherë tha ai. Atëherë kush je ti? Elira mori frymë thellë. Nëna ime ka gënjyer, tha ajo. Ose dikush tjetër. Babai ngriti kokën papritur. Ka edhe diçka tjetër, tha ai. Diçka që nuk ju a kam thënë. Zemra mu shtrëngua. Çfarë tjetër? E pyeta. Ai u ngrit dhe shkoi drejt dollapit të vjetër. Nxori një kuti druri, të mbuluar me pluhur. E hapi. Brenda kishte letra, dokumente dhe një tjetër fotografi. Para shumë vitesh filloi ai mira u zhduk. Por pak para se të ndodhte kjo, ajo më tha se dikush po e ndiqte. Një burr i pasur. I martuar. Që nuk pranonte ta humbiste. Elira u shtang. Çfarë do të thot kjo? Do të thot, vazhdoi babai, se Mira kishte qenë në një lidhje tjetër, paralelisht me mua. Dhe kur mbeti shtatzën, as ajo vet nuk ishte e sigurt se kush ishte babai i fëmijës. Dhoma u rrotullua. Pra, thash ngadalë, ti e ndjeve veten fajtor për diçka që mund të mos ketë qenë kurrë jotja. Babai uli kokën. Po. Dhe për 25 vite jetova me atë faj. Elira u afrua te fotografia tjetër. Ishte një burr i panjohur, elegant, me kostum të shtrenjtë. Kush është ky? Pyeti ajo. Babai u ngrir. Quhej Adrian Kodra. Emri më tingëlloi i njohur. Biznesmeni. E pyeta. Ai që vdiq vitin e kaluar. Babai pohoi. Ai ishte i martuar. Me ndikim. Dhe shumë i rrezikshëm. Elira u ul e tronditur. Nëna ime më tha gjithmonë se babai im kishte vdekur në aksident. Babai shtrëngoi grushtat, sepse ndoshta ajo po përpiqej të mbronte. Në atë moment telefoni e Elirës ra. Një numër i panjohur. Ajo e hapi me duar që i dridheshin. Alo. Zëri nga ana tjetër ishte i thellë, i ftohtë. Elira më në fund të gjeta. Ajo u zbe. Kush jeni? Një pauzë. Jam avokati i Adrian Kodrës. Dhe kam diçka që duhet ta dish. Ti je trashëgimtarja e vetme e tij. Gjaku mu ngrir. Babai u ngrit në këmbë. Jo, murmuriti. Kjo do të thotë që. Zëri nga telefoni vazhdoi. Dhe ka njerëz që nuk duan që kjo e vërtet të dalë kur në dritë. Telefonata u ndërpre. Elira më shikoi me frikë. Ardit tha. Mendoj se jemi në rrezik. Dhe për herë të parë kuptova se historia jon nuk ishte vetëm për dashurinë dhe një sekret familjar. Ishte për para, pushtet, dhe për një të vërtet që dikush ishte gati të vriste për ta mbajtur të fshehtë. E vërteta që kushton gjithçka. Pas asaj telefonate, asgjë nuk ishte më e njëjtë. Elira nuk foli për disa minuta. Vetëm rinte e ulur, me telefonin ende në dorë. Sikur ai objekt i vogël kishte fuqinë t'i shkatëronte ose t'i ndryshonte jetën përgjithmonë. Unë mbajta dorën e saj fort, jo sepse kisha përgjigje, por sepse nuk doja të ndihej vetëm. Babai im ecte nervoz në përdhom. Adrian Kodra përsëriste. E dija që kjo histori nuk kishte mbaruar kurrë. Bab, i thash, çfarë nuk na ke thënë ende? Ai u ndal. Fryma i dridhej. Adrian Kodra nuk ishte thjesht biznesmen.
Ishte njeri që blinte heshtje, dhe kur nuk e merrte e impononte. Elira më shtrëngoi dorën më fort. Do të thotë që nëna ime, zëri i saj u thye. Mund të ketë ikur për të shpëtuar, tha babai. Ose mund të jetë detyruar. Ajo u ngrit në këmbë. Dua të di të vërtetën. Nuk do të iki më. Nuk do të fshihem. Të nesërmen u takuam me avokatin. Një burr rreth të 50-tave, i ftohtë, korrekt, me një dosje të trash në tavolinë. Adrian Kodra ka lënë një testament sekret, tha ai. Ai u hap vetëm tani, sepse deri dje trashëgimtarja ligjore nuk ishte identifikuar. Ai e shtyu dosjen drejt Elirës. 87 je pasurisë së tij, i kalon vajzës biologjike. Ty. Dhoma u mbush me heshtje. Pse tani? E pyeta. Pse pas kaq vitesh? Avokati u kthye nga unë. Sepse ka njerëz që përfituan nga vdekja e tij. Dhe ata nuk duan që kjo pasuri të dalë nga duart e tyre. Jemi në rrezik. Pyeti Elira drejte në sy. Avokati nuk gënjeu. Po, që nga ajo ditë çdo gjë ndryshoi. Makina që na ndiqnin, telefonata pa zë, mesazhe anonime. Mos gërmoni në të shkuarën. Një mbrëmje kur u kthyem në shtëpi, dera ishte hapur. Asgjë nuk ishte vjedhur. Vetëm një letër mbi tavolinë. Ka të vërteta që varrosen për një arsye. Elira u ul në dysheme dhe shpërtheu në lot. Unë nuk e dua këtë pasuri, tha. Nuk e dua këtë jetë. U ula pranë saj. Atëherë mos e prano, i thash. Askush nuk mund të të detyroj. Babai im u afrua. Jo, tha ai. Nëse heq dorë tani, ata fitojnë. Dhe vërteta e mirës do të mbetet përgjithmonë e ndotur. Elira ngriti kokën. Ti e doje nënën time. Babai heshti për një moment. Po, tha më në fund. Dhe jam penduar çdo ditë që nuk luftova për të. Pas 2 javësh presioni, kërcënimesh dhe frike, Elira mori vendimin. Në konferencë për shtyp, para kamerave, ajo tha. Unë jam vajza biologjike e Adrian Kodrës. Po, trashëgimtare e pasurisë së tij. Por sot dua të them diçka tjetër. Kjo pasuri do të përdoret për të zbardhur të vërtetën dhe për të ndihmuar ata që janë dëmtuar nga heshtja dhe frika. Ishte momenti kur gjithçka u përmbys. Dokumente dolën në dritë. Marrëveshje të pista. Kërcënime. Emra të mëdhenj ran. Njerëzit që na ndiqnin u zhdukën një nga një. Dhe e vërteta për mirën doli më në fund. Ajo kishte ikur vullnetarisht, kishte refuzuar parat. Kishte zgjedhur të rizë vajzën e saj larg një bote të rrezikshme. Disa muaj më vonë, u martuam. Një ceremoni e thjesht, pa luks, pa frikë. Babai me shoqëroi Elirën drejt altarit. Lotët i rridhnin pa u fshehur. Jo si baba biologjik, i tha asaj, por si njeri që do të kishte dashur të ishte më i guximshëm. Elira e përqafoi. Mjafton që tani jeni. Kur e pash Elirën në krahët e mi, kuptova diçka të rëndësishme. E vërteta mund të shkatërroj për një moment, por vetëm ajo të jep mundësinë të ndërtosh diçka reale. Dhe ajo fjali që dikur më shkatërroi jetën. Vajza ime sekrete. U kthye në një kujtim që na mësoi të mos jetojmë më me sekrete.